E qartë, është e kuptueshme dhe fakti që nuk kemi shumë informacione. Po unë do doja të përsërisim edhe një herë, më përmendje pak më parë emrin e viktimës, i ndjeri 51 vjeçar Armando, mbi emri Memshani, po, ka qenë ndërtues. Memshani ka qenë ndërtues në qytetin e Vlorës. Po, dhe ndërtues, nuk dihet pra, dyshimet e para janë pikërisht që konflikti dhe ngjarja të ketë ndodhur për shkak të një konflikti të mbarur sa i përket pronave, por këto ende nuk kemi asgjë të konfirmuar zyrtarisht nga organet kompetente. Po sa i takon emrit të personit tjetër që është konfliktuar me 51 vjeçarin, ke mundur të marrësh ndonjë informacion apo është ende i pa identifikuar? Deri në këtë moment është ende i pa identifikuar. Brita, dhe një pyetje tjetër. The që nuk kanë përdorur armë të ftohta, nuk kanë përdorur asnjë send në mënyrë që të goditeshin, të godisnin njëri tjetrin, po ke informacione se si mund të jetë shkaktuar vdekja 51 vjeçarit në çrrethana? Faktën nga inform, le të themi që janë burime jo zyrtare, janë burime konfidenciale, pra dy të konfliktuarit pra janë në zonë, kanë debatuar, më parë janë qëtuar me dushte nga informacionit fundit që kanë dushta dhe me sende të forta, ndërpo që 51 vjeqari ka mundur jetën në një njërë pra në vend qarë. Ndërta mund të ketë patu, mund të ketë përplasur kokën ndikuar? Dhe të shkojnë në spitali rajonalë. E Brita, merr kohën tënde në mënyrë që të sigurosh gjitha informacionet e nevojshme, ndoshta edhe për arsyen e konfliktit, zbardhjen e identitetit të personit tjetër i cili ka qenë i përfshirë dhe nëse ka qenë apo jo ai i cili ka shkaktuar edhe vdekjen 51 vjeçarit, do të mbetemi sërish në kontakt së bashku. Faleminderit për informacionet e para.